Pra, thelbi është çdo vend qeveriset nga një parti apo koalicion politik. Dhe kjo parti apo koalicion politik duhet mbaj përgjegjësi për veprimet apo mos veprimet e veta. Shumë dakord jemi. Ti ke një qeveri që në këto vite, kur ke pas një emigracion, kaq të shproporcional, le temi, dhe kaq më pasoja se ne jemi një vend me popullsi të vogël, nuk kemi një vend i madh, që mos kemi problem për këto val të mëdha emigratore. Dhe kur kjo sjell edhe pasoja në vend, ti ke një qeveri që është jo vetëm e pashqetësuar, po ndjek politika për ta nxitur akoma më tej. Me një popullsi e cila e ka shtresën mesatare të vetën mjaft të ngushtë dhe e këtë kurur akoma dhe më shumë, i ke bërë njerëzit të shkojnë në kushtet e mbijetesës. Nuk janë thjesht njerëzit që kanë para që po ikën se ata janë shumë pak. Dakor, po është mandati i tretë i kësaj qeverie, ama duhet kemi edhe një fakt objektiv, kush e votoi këtë qeveri mandatin e tretë? Ti ke rinin shqiptare, po si ikën rinia shqiptare? S'ka që thjesht. Jo thjesht se do të ketë makinën turbo atje. Ikën sepse nuk martohet dot që të marrë një shtëpi dhe të jetojë jashtë shtëpisë prindërve të vet. Se me çfarë parash do ta marri? Sepse ju ka shkuar çmimin e ndërtimit të krimit, dakord? Çmimet të banesave kanë shkuar teorikisht. Po, dakord. Çfarë ka ndodhur tjetër? Rrogat kanë mbetur vetë numra. Investimet ka rënë. Pra ti shef të gjitha këto si, por sigurisht ajo është një pjesë e saj. Dhe çfarë bën një qeveri i përgjegjshme ndërton një strategji. Nuk i kanë munguar ndihma, nuk i kanë munguar ekspertët, nuk i kanë munguar bashkëpunimi nga asnjë nga partnerët. Më thoni cili vend europian i ka mohuar qeverisë shqiptare të bashkëpunoj, ta ndihmoj me çfarë ka kërkuar. Asnjë. Pra tregon që në mënyrë të qëllimshme, kjo nuk është rastësore, është e qëllimshme, këtë gjë e ka lejuar në mos sponsorizuar vetë. Është krejtësisht e pashqetësuar, vazhdon. Zoti Krashi është i vetmi politikan nga Partia Socialiste, zoti Krashi, ju jeni i vetmi që kam dëgjuar që tash paktën të ndjej përgjegjësi dhe shqetësim për këtë gjë. Sigurisht ka jetuar 27 vite. Politikanët e Partisë Socialiste Europian, që do të thotë të qeverisë, ne përfaqësuesit tanë me listat. Me listat kemi një marrëveshje të famshme të 2008-s dhe këtu lind problemi. Hajde të hapim pak. Ja përplasin në fytyrë të prindërve që po ikin vazhdon në Pandorës kur lind problemi në 2008. Qytetet shqiptare lind në listat e 2008-s me përfaqësimin. Lind në përfaqësimin. Listat e 2008-s, sepse bëhet në parlament, historia nuk bëhet në rrugë. Dhe në vend që shkojnë të çojnë investime në ato zona, politike. I kërkojmë ambasadës angleze të japi viza, që ti ken akoma edhe më shpejt. Nuk ka një investim. Për cilat zona flasim ne? Se ajo nuk ka politikë, jo se po më e pa drejtosh mua sikur të jem përfaqësuese për ndërmendje shkrimi për vendin ka bërë në qeveri. Zero investime për rrugë, zero investime për qytetin e Prishtinës. Këto pra janë politika e qeverisë.